там без вес и вогън, погной мек пус продора, ред без вид, ке ме мек пун. Сидит, ке ме и хасо бештир, син мак мала. Ndërkohë që popullësia, kjo është një lagje, popullësia është shtuar, është trefishuar me vitin e parë që kemi hapur, xhirova ditore, ose më saktë, është shumë dobët. Flitë,